Ministra e Infrastrukturës dhe Energjetikës ka dhënë detaje lidhur me shkëmbimin e energjisë me Kosovën gjatë dy ditëve të festave të ndërimit të vitit. Ajo ka shpjeguar se energjia që do t'jepet tani do të merret gjatë periudhës së verës. Sasi energjisë që do t'jepet Kosovës do të sigurohet nga prodhimi vendas, i ndihmuar nga rreshjet, por edhe nga importi nëse do të jetë nevoja. Kjo sasi që ne do depozitojmë gjatë dy ditëve të festave do na kthehet në një moment kur ata të kenë komoditetin në periudhën e verës, pra nga qershori deri në shtator, kur Shqipëria ndeshet me vështirësitë e rezervave hidrike. Tani, nga ku do dali kjo energji? Ne kemi bërë një ushtrim dje, siç u thash, shumë të thelluar dhe padyshim kjo është një sakrificë që bëhet nga Republika e Shqipërisë. Do të mundohemi që të krijojmë një mishel përmes depozitave që po krijohen me shpresë këto ditë nga rreshjet që do të kemi dhe kemi për momentin dhe sigurisht ne do të jemi në kushtet e importit edhe për Republikën e Shqipërisë. Kjo nuk është hera e parë që Shqipëria depoziton në Kosovë, tashmë prej vitesh korporata elektroenergjetike shqiptare dhe KEK i Kosovës kanë marrëveshje bashkëpunimi që nënkupton depozitim të energjisë nga pala shqiptare gjatë periudhave të mira të prodhimit dhe rimarrje të kësaj energjie në verë kur ka thatësirë. Aktualisht, i gjithë rajoni ndodhet në një situatë të vështirë energjetike për shkak të rritjes drastike të çmimit të energjisë në tregun ndërkombëtar, që prej datës 8 tetor Shqipëria ka shpallur emergjencën energjetike, e cila do të zgjasë deri në 15 prill.